kanë kërkuar që ajo të mbyllet pa vonesa. Pa drejtësinë dhe zgjedhore nuk ka Bashkimi Evropian, tha ambasadori amerikane, duke ju drejtuar politikës shqiptare që të mos bëjë lojra me reformat. Përgjigjet presidenti Meta duke ja kaluar përgjegjësinë kryeministrit, ndërsa i kërkon Bashkimit Evropian t'i hetojë ato. Hapet loja për ndryshimin e reformës në drejtësi. Kryeministri Rama thotë se nuk ka marrë asnjë platformë nga Meta, por është gati të ulet në tryezë për drejtësinë dhe integrimin me praninë e ndërkombëtarëve. Reagon në Meta, Rama po gënjen. Ministri i Brendshëm Sandër Leshe thotë se është detyrë e policisë të parandalojë krimin duke pranuar se do të shkojë deri në fund nismës së qeverisë tashmë në parlament me projekt ligjin që jep të drejtën policisë të përgjojë pa marrë leje nga prokuroria. Ministria e Drejtësisë nis procedurat për shqyrtimin e skandalit të kryetarit të dhomës kombëtare të përmbaruesve Alban Ruli që kërkoi të sabotonte gjobën $380.000 ndaj tregut agroushqimor për abuzimet e kryera ndaj tregtarëve. Ruli ka 7 ditë afat për të dorëzuar në ministri dosjen përmbarimore, në të kundërt do të ketë pasoja ligjore. Report Televizion zbar detaje të reja nga seanca gjyqësore e dosjes së drogës në Kukës. Arben Tuci, vëllai i kryebashkiakut fusharësit Fran Tuci, ka kërkuar në sallën e gjyqit që policia të gjejë dhe të arrestojë financuesit e vërtet. Një fëmijë 4 vjeçar ndoroi jetë në Berat pasi ranë në kontakt me korrentin teksa preku një spot ndriçimi në pedonalen e qytetit. Prokuroria e Beratit ka nisur hetimet për drejtorinë e ndriçimit publik në bashki. Pas malit të zi Slovenisë e Greqisë, një tjetër shtet i rajonit Serbia ka njoftuar rihapjen e kufive të vendit duke lënë pas pandemin dhe duke hequr kushtin e detyrueshëm të karantinës. Garderoba dhe rekuzita e teatrit kombëtar po inventarizohet dhe Report Televizion sjell përmes kamerës fondet e arkivit të tij ku nuk mungojnë as veshje përmes të cilave aktorët e teatrit kombëtar do të kujtohen nga publiku që i ka duar trokimin. Shohim në mënyrë të zëruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ku ftesës mazhorancës për të ulur në tryezën zgjedhore i është përgjigjur pozitivisht kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka deklaruar se ka qenë gjithmonë vullneti së djathtës për të zgjedhur këtë çështje, ndërsa e ka hedhur topin e përgjegjësisë tek qeveria. Ky qendrim ka marrë një herë përshëndetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë reaguar dhe kanë kërkuar që këto reforma të mbyllen sa më shpejt, ndërsa kërkojnë edhe nga aktorët e tjerë politik në vend që të përparojnë me zhvillimin e kësaj tryeze. Nuk ka më pikpyetje, Partia Demokratike do t'i shkojë deri në fund reformës zgjedhore. Heshtjen e theu vetë kryedemokrati Lulzim Basha. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar është e vendosur që t'ju jap shqiptarëve një orë më parë garancit për t'ju drejtuar kutive të votimit dhe për t'u bashkuar në një vot plebiscitare për të larguar këtë të keqe. Bashkë me opozitën e bashkuar, kemi vendosur që t'ja mohojmë Edi Ramës këtë plan dinak dhe diabolik dhe t'i ofrojmë shqiptarëve rrugdalje nga kriza, duke angazhuar plotësisht në përfundimin një orë më parë të reformës zgjedhore, që do t'i hap rrugë mbajtjes zgjedhjeve të lira të ndershme. Në të njëjtën linjë ka qenë dhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, e cila ka mbështetur qëndrimin e Lulzim Bashës për reformën zgjedhore, për t'u kthyer në tryezë pas bojkotit që nisi me shembjen e teatrit kombëtar. I pari që përshëndeti deklaratën e Lulzim Bashës ishte kryeministri Edi Rama. Kthimi i opozitës jashtëparlamentare në tryezën e reformës zgjedhore, një kthes për t'u përshëndetur. Më mirë vonë se kur dhe inshallah këtë herë deri në mbylljen e këtij procesi të stërgjatur, sepse koha nuk pret dhe me vullnet të mirë mund të arrihet shpejt në konsensus. Ambasadorja Yuri Kim kërkoi që liderët e tjerë të veprojnë njësoj. E mirëpresim vendimin e Lulzim Bashës për të ulur në tryezë për reformën elektorale. Presim që liderët e tjerë të bëjnë të njëjtën gjë, shkruan ambasadorja e SBA. Ndërsa ambasadori BE Luigi Soreka u kujtoi edhe një herë palëve afatin dhe rëndësinë e reformës zgjedhore. Mirëpresim vendimin e Lulzim Bashës për të rifilluar punën ndërpartiake për reformën zgjedhore në Këshillin Politik. Ajo shërben për interesin më të lartë të Shqipërisë dhe kontribuon për të përfunduar këtë reformë të rëndësishme pa vonesë, në mënyrë që të përmbush kushtin e vendosur marsin e kaluar Komisioni Evropian. Në lidhje me sistemin zgjedhor, Basha tha se fillimisht duhet të bëjnë reformën dhe të largojnë qeverinë, dhe më pas është i hapur që të pranojë çdo sistem demokratik që kërkojnë qytetarët dhe me lista të hapura.
Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kimi, ka dhënë një mesazh të fortë liderëve politik në Shqipëri. Mos bëni lojra dhe pazare me reformën në drejtësi dhe reformën zgjedhore. Zbatimi i tyre është kushti i Bashkimit Evropian dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka ardhur dita kur ambasada amerikane në Tiranë t'i ndaj vijën e kuqe politikanëve shqiptar, duke u thënë stop me lojrat dhe pazaret politike. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, në përgjigje të Report Televizion për situatën me drejtsinë pas deklaratave për ndërhyrje në reformën e drejtësisë, u shpreh qartë dhe prerëse. My message is very clear. Mesazhi im është shumë i qartë. The United States wants the same thing that the people of Albania want. Shtetet e Bashkuara duan të njëjtën gjë që populli shqiptar do. We want Albania to be a strong, capable, democratic ally of the United States of America. Ne duam që Shqipëria të jetë një aleat i fortë, i aftë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. And we want you to be part of the European family. Dhe duam që ju të jeni pjesë e familjes europiane. You cannot have that without electoral reform. You cannot have that without judicial reform. Nuk mund ta keni këtë pa reformë zgjedhore, nuk mund ta keni këtë pa reformë në drejtësi. These two are not bargaining chips. Këto të dyja nuk janë se janë diçka për të bërë pazar. They are necessities. It's time to stop playing games. Janë domosdoshmëri, ka ardhur koha të rreshtet së bëri lojra. And it is time to deliver justice reform. Dhe është koha që të realizohet reforma në drejtësi. It's time to deliver election reform. Është koha që të realizohet reforma zgjedhore. Just as leaders have promised to the Albanian people. Sikurse drejtuesit I kanë premtuar popullit shqiptar. And just as the United States of America and the Albanian people expect. Dhe njësoj sikurse Shtetet e Bashkuara dhe populli shqiptar e presin. Por ndërsa u ka lëshuar këto mesazhe aktorëve politik për të reflektuar, ambasadorja ka shmangur të përgjigjet me emra konkret se kush po e luan lojën. Who is playing game? Kjo ishte deklarata e dytë që vjen nga ambasada amerikane para takimit me antarët e kolegjit të posaçëm të apelimit, takim shumë I rëndësishëm I cili vjen pas pezullimit nga detyra dhe nisjes së hetimeve nga SPAK për gjyqtarin Luan Daci, I cili rezultoi se kishte fshehur të shkuarën. Ndërsa GKKO priste këtë të premte në seancë gjyqtarin Luan Daci për të dhënë sqarimet, ai ka munguar. Luan Daci duket se ka shmangur përballjen përmes një raporti 15 ditor për arsye shëndetësore, e cila tradicionalisht është lexuar si një lojë procedurale. Për këtë arsye, gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka vendosur ta thrasë atë ditën e diel në orën 12. Ndërkaq që në këtë momente do të flasim për të tjera informacione duke u përqendruar tek ajo se çfarë është duke ndodhur tek pedonalia e Tiranës, aty ku Alianca për mbrojtjen e teatrit po vijon në një tjetër protestë, sipas tyre pra do të nisë puna për ndërtimin e teatrit kombëtar, por burime nga Bashkia për Report Televizion thotë se puna nuk do të nisë ende sepse vetëm sa është rrethuar e gjithë zona për të mbuluar pjesën e inerteve dhe më pas pedonalia të jetë e lirë për qytetarët. Detajet e asaj se çfarë po ndodh na I përcjell në një komunikim të drejt për vetëm pak sekonda kolegi Omeri, e cila në fakt do të na tregojë më tepër se çfarë po ndodh, cilat janë mesazhet e drejtuesve të aleancës apo edhe atyre që janë në mbështetje të kësaj proteste që ka nisur që prej datës 17 maj, pra aty ku rreth orës 4:30 të mëngjesit, forcat e IKMT-s të mbështetura edhe nga policia nisën shëmbjen e godinës së teatrit kombëtar pas më shumë se 27 muajsh protesta. Vetja jonë, vendi ynë, vendimi ynë, vetvendosje është mënyra se si lëvizja vetvendosje ka zgjedhur që të jetë pjesë e kësaj proteste, ndërsa duhet thënë që në protestat e mëparshme është proceduar dhe është arrestuar edhe Bojken Abazi, kreu I lëvizjes së vetvendosjes, që më pas është në një lirë. Pa art, pa kulturë, qeverie smur është një tjetër pankart që tregon mënyrën pra se si protestuesit ditën e sotme kanë zgjedhur që të protestojnë, ndërsa në këtë moment është edhe pedagogu Ervin Goci, I cili është duke folur dhe duke dhënë mesazhet e tij në lidhje me atë që ka ndodhur. Pra, këto janë informacione që ne po përcjellim minutë pas minute. Robert Budina, Edmond Budina dhe të tjera figura të njohura të Aleancës për teatrin janë në mbështetje të kësaj proteste tek Ministria e Brendshme, pra në afërsitë të Ministrisë së Brendshme, sepse në fakt është zgjedhur pedonalia, ndërsa nuk e di nëse edhe mund ta dëgjojmë për pak sekonda mesazhin e pedagogut. Pra ne jemi kështu në këtë gjendje. Duhet ta bëjmë me shpirt, ta bëjmë me pranim dhe ta bëjmë me përshafim njëri tjetrit. Kjo është vetëm mënyrë. Unë po ja kaloj Bertit ose Mirelo si ishte sot në Durrës. Përshëndetje.
është një përpjekje me rane. Teksa në këtë momente po flet Mirela Karabina, ish ministre teknike e Partisë Demokratike në vitin 2017 dhe gjithashtu pra edhe një përfaqësuese e Aleancës për Teatrin. Në komunikim të drejt për drejt do të kem kolegen Klesiana Omeri, e cila ka një raportim mbi çfarë po ndodh atje. Klesiana, të përshëndes. Të përshëndes Besi, në fakt një protest dhe një grumbullimi pa paralajmëruar nga ana e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, pasi ditën e sotme ata janë mbledhur pikërisht përpara godinës së Ministrisë së Brendshme në afërsi të ish teatrit tashmë kombëtar, i cili tashmë është shembur, dhe kjo nismë në fakt për të grumbulluar sërish ka ardhur pas rrethimit që i është bërë tashmë asaj çfarë ka mbetur nga teatri kombëtar dhe për t'i marrë të gjithaj inertet dhe çfarë ka mbetur nga rënimi që ju bë dhe shembja. Ndërkohë, në fakt, siç mund ta shohim pas shpinës sime, janë grumbulluar disa prej antarëve të mbrojtjes për teatrin kombëtar, janë disa prej aktorëve dhe artistëve të cilët e kanë mbështetur kauzën që në fillim të saj. Ajo çfarë bie në sy është mungesa e opozitës së bashkuar, duke qenë se për shkak të protestës së pa paralajmëruar, ata nuk janë të pranishëm ditën e sotme. Kujtojmë që Aleanca për mbrojtjen e teatrit është angazhuar sot që të mbledh sa më shumë firma, pasi kauza e tyre është që të rindërtojnë teatrin kombëtar ashtu siç ka qenë dhe po në të njëjtin vend. Ata vazhdojnë ta kundërshtojnë mundësinë e krijimit dhe ndërtimit të një teatri të ri pikërisht në zonën ku ka qenë dhe teatri vjetër. Në fakt, unë kam pranë edhe ish deputeten e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Florida Kërpaçi, për ta pyetur Besi nëse kemi kohë mjaftueshëm për faktin se përse dy prej përfaqësuesve të opozitës së bashkuar nuk janë ditën e sotme. Përshëndetje zënjush Kërpaçi. Në fakt nuk po shohim shumë prej përfaqësuesve të opozitës së bashkuar, kemi parë vetëm ju. Kjo protestë ishte e pa paralajmëruar në fakt. Si ndodhi e gjitha nëse mund? Përshëndetje, në fakt ju besoj keni ndjekur aksionin e Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Ata sot kanë qenë në Durrës, ku ka pasur një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të qytetarëve të cilët janë bashkuar në peticionin me thirrjen që teatri të bëhet aty ku ishte dhe siç ishte. Sot është një protestë e cila u thirr në minutat e fundit. Ne kemi paralajmëruar dhe më përpara se jemi në mbështetje të jashtëzakonshme të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Unë personalisht kam ardhur këtu si qytetare, vim për të mbështetur sepse shëmbja e teatrit kombëtar nuk përbën vetëm shëmbjen e trashëgimisë dhe të identitetit ton kombëtar, por mbi gjitha është edhe kërcënim për shtetin e së drejtës dhe për demokraci. Për çfarë flitet sot për reformën në drejtësi, kur në fakt vetë qeveria dhe vetë kryeministri nuk pritën organet e reja të drejtësisë si SPAK-u dhe gjitha organet e tjera për të dhënë mendimin e tyre. Pra, këta kanë një model të bërit të qeverisjes që shkatrojnë çdo gjë, prishin çdo gjë dhe mbi gjitha kanë shkatruar ëndrrat, kanë shkatruar të ardhmen, kanë shkatruar ekonominë, tani duan shkatruar identitetin kombëtar, duke i çuar dhe duke i dhënë qytetarëve shqiptar vetëm një alternativë të largohen nga Shqipëria, por ju e shikoni ka një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Qytetarët në çdo protestë që është thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit kanë qenë në një mbështetje të madhe. Përfaqësues të tjerë që do t'i bashkohen nga opozita e bashkuar? Opozita e bashkuar dhe ne të gjithë kemi shprehur mbështetjen tonë shumë të madhe që kemi për kauzën e teatrit, kemi qenë gjatë gjithë ditëve, kemi qëndruar atje, kemi qëndruar për të mbrojtur identitetin ton kombëtar, kemi ardhur në gjitha protestat tona sepse ne e shikojmë këtë si një kauzë shumë të rëndësishme në mbrojtje të identitetit ton kombëtar, por mbi gjitha për dhënë një thirrje shumë të madhe për gjithë qytetarët shqiptar. Është koha ku ne duhet i themi stop shkatërimit të identitetit, shkatërimit të ekonomisë, shkatërimit të dinjitetit, shkatërimit të ardhmes së qytetarëve shqiptar. Prandaj bashkimi i të gjithë neve, bashkimi i të gjithë të rinjve, bashkimi i gjithë qytetarëve është vetëm një mundësi për të dalë kundër kësaj qeverie e cila duhet largohet një orë më parë. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju. Besi ishte ky komunikimi, ish deputetes Florida Kërpaçi, ndërkohë dua të theksoj dhe diçka të fundit, pasi qarkullimi nuk është ndaluar në bulevardin
në nisje në fakt të bulevardit Dëshmorët e Kombit, pikërisht përpara godinës së Ministrisë së Brendshme, ndërkohë nuk ka edhe forca të shtuara policore, duke qenë se ashtu siç e theksuam, ishte një protestë e menduar e minutave të fundit, të paktën sipas njoftimit që Aleanca bëri dhe grumbullimit që tashmë ka nisur. Po mbaj fjalimin disa prej artistëve dhe aktorëve dhe ende nuk dihet se kur do të përfundojë kjo protestë, por pritet që të mos ketë një kozgjatje të madhe, në fakt duke pasur parasysh dhe organizimin që është bërë në minutat e fundit. Po Pesi. Mirë, faleminderit Klesiana për këto informacione që përsolli në këtë komunikim të drejt për drejt, ndërsa ne pra do të ndjekim edhe në vijim ato se çfarë do të ndodhë. Ishim me kolegen Klesiana Omeri. Ndërsa pas Tiranës, Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka zhvilluar sot një protestë në Durrës. Edmond Budina tha se ka nisur një tur në të gjithë Shqipërinë për të sensibilizuar qytetarët në lidhje me atë që ndodhi tek Teatri Kombëtar në 17 maj, ndërsa Robert Budina ka shtuar se tashmë janë njoftuar edhe ndërkombëtarët, ndërsa artistët kërkojnë rindërtimin e teatrit në të njëjtin vend ku ishte dhe siç ishte. Ndërsa janë proceduar në gjendje të lirë dhe dy organizatorë për organizim pra për pjesëmarrjet dhe grumbullime të paligjshme në Durrës, policia e Durrësit ka bërë një informacion ku deklaron se specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë së Durrësit kanë proceduar në gjendje të lirë shtetasit. Robert Budina pra jepet me iniciale 56 vjeç dhe një person tjetër me iniciale FG 56 vjeç banues në Tiranë. Ata në datën 22/5/2020 rreth orës 17:30 në lagjën numër 11 në Durrës kanë organizuar tubim të paligjshëm. Materialet i kanë kaluar prokurorisë së Durrësit. Pjesë e diskutimit për shembjen e teatrit kombëtar është bërë edhe ambasadori i Italisë në Shqipëri, Fabrizio Bucci, i cili ka deklaruar se është e rëndësishme të ruhet trashëgimia kulturore, por vendimi për shembjen apo jo të godinave mbetet i qeverisë. Ai ka folur edhe për reformën zgjedhore dhe zhvillimet politike të ditëve të fundit, ku ka mirëpritur dhe ka përshëndetur dialogun mes palëve. Ne kemi mbështetur rifillimin e dialogut mes shumicës dhe opozitës dhe mbështesim me forcë këtë dialog sepse reformat si ajo elektorale duhet të kenë bashkëpunim. Dialogu nuk duhet të ndërpritet dhe ne e mbështesim atë, si dhe synojmë që në javët e tjera të ketë një mirëkuptim mes shumicës dhe opozitës për ligjin e ri elektoral. Të shkosh përpara në rrugën e reformës është shumë e rëndësishme për të gjitha, por do të citoj në veçanti reformën e drejtësisë. Italia dialogon me të gjithë, dialogojnë me opozitën dhe mazhorancën, sepse reformat më të mira janë ato që bëhen në bashkëpunim. Ne presim që të gjithë japin kontributin e tyre, por është thelbësore që të shkojnë përpara në rrugën e reformave. Në mars, kur Këshilli i Evropës i hapi rrugën negociatave për futjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ka vendosur një sër kriteresh. Kështu që këto kushte të vendosura në mars janë një lloj detyre që duhen bërë në muajt e ardhshëm, derisa Bashkimi Evropian të hap negociatat. Çështja e teatrit është shumë delikate, pasi ka krijuar një valencë politike të brendshme shumë të fortë dhe shkon përtej teatrit kombëtar, prishjes së godinës. Ne e kemi thënë gjithmonë dhe në vitet e shkuara që vlerat e pasurisë kulturore urbanistike janë të rëndësishme dhe duhen ruajtur nga një këndvështrim shumë i përgjithshëm. Sa i përket çështjes specifike të teatrit, është një vendim që i përket autoriteteve shqiptare. Ato kanë ekskluzivitetin për ta marrë këtë vendim. Por po e përsëris atë që kemi thënë dhe demonstruar, që i kemi për zemër ruajtjen e pasurisë kulturore. Roli italian ka qenë shumë thelbësor në ndërtimin e Tiranës moderne. Në fushën e kulturës, ne kemi qenë dhe jemi shumë aktiv. Për shembull, në rastin e konferencës së donatorëve në shkurt, Italia ka qenë dhuruesi kryesor dhe një pjesë e këtyre fondeve do të shkojnë për të rikonstruktuar pasurinë kulturore të dëmtuar nga tërmeti. Italia ka qenë gjithmonë e impenjuar në ruajtjen e pasurisë. Kemi lënë dëshmi të rëndësishme në Shqipëri dhe në Tiranë. Dhe ky ka qenë gjithmonë objektivi ynë. Ruajtja e pasurisë kulturore mbetet një prioritet i rëndësishëm për ne. Hapet loja në Shqipëri për ndryshimin e reformës në drejtësi. Kryeministri Edi Rama mohon të ketë marrë një platformë nga Meta, ndërsa thotë se është i gatshëm të ulet në tryezë me Metën, Bashën dhe me ndërkombëtarët për të diskutuar drejtësinë dhe integrimin. I menjëhershëm ishte edhe reagimi i presidentit të Republikës që e ka akuzuar kryeministrin se po gënjen. Zgjodhi hapësirë të gjelbër për të folur mbi fatin e reformës në drejtësi dhe jo vetëm. Dhe për të çlodhur sa më shumë zgjodhëm një sfond të gjelbërt.
Të ngarkuara duket se kanë qenë për presidentin Ilir Meta këto ditë, sa po bëri publike një platformë me 14 pika, ndërmjet të cilave kërkon shmangjen e parlamentit për ndryshimet në reformën në drejtësi dhe kalimin e vendimarrjes te Këshilli Politik. Kjo kërkon uljen e të gjitha palëve në tryezë. Përsëri, presidenti i Republikës është i gatshëm të ballafaqohen të gjithë aktorët, qoftë edhe me prezencën e tij, për të parë se kush ka bërë dhe vazhdon të bëj lojra me reformën në drejtësi. Nuk ja ka vonuar përgjigjen kryeministri Edi Rama, nuk e di se çfarë përmban platforma, por i përgjigjet pozitivisht ftesës së presidentit. Presidenti nuk më ka dorëzuar asnjë platformë, por jam gati të ulem në çdo moment me të, me opozitën brenda jashtëparlamentare e me partnerët e reformës në drejtësi, që të vëmë pikat mbi të gjitha pikave të gjithë palëve në shqip dhe anglisht, se teatri ra, iku e nala, jemi në prag të miratimit të planit të veprimit për negociatat në Këshillin Kombëtar të Integrimit. S'ka rast më të mirë që presidenti, opozita, institucionet e drejtësisë, partnerët ndërkombëtar për drejtësinë dhe integrimin të mblidhen urgjent në një tryezë me karta të hapura. Nuk e gëzoi kjo përgjigje presidentin Meta. Që platforma për integrimin europian non-paper i është paraqitur ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës që më 8 prill 2020 është fakt. Që Rama gënjen nuk është më lajm as për të huajt. Që unë zgënjë Ilir Meta ka shkuar vetë, se unë nuk quhem Jurikim dhe s'di që ambasadorja e SBA të mbulojë edhe shërbimin postar, plus po t'i kisha marrë ato pika, do i kisha shkruar pse më duken si pika vaje e uthulle, që duhen ndarë, se ndryshe thuhet ena e kushtetutës e integrimit. Kjo përballje virtuale mes presidentit dhe kryeministrit duket se është një përgjigje indirekte për frikën që kanë ndërkombëtarët për pazaret e fshehura ndaj reformës së drejtësisë. Vetë kreu i shtetit e tha me zë e figurë se i kërkon ndihmë për ta hetuar dhe për të vënë para përgjegjësisë ata që bëjnë gjëra pas krave. Jo, unë nuk po negocioj asgjë përveç këtyre 14 pikave. Këto i din të gjithë ambasadorët e BE-s, e di dhe ambasadorja amerikane që në 8 prill, e di edhe ambasadorët tjerë miq të Shqipërisë, siç ishte edhe ambasadori britanik. Në planin me 14 pika, presidenti ka përfshirë ndër të tjera edhe largimin e Ardian Dvoranit nga detyra e kryetarit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi dhe përfundimin e reformës zgjedhore. Ndërkaq që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar ditën e sotme se zgjedhorja është e vetmja detyrë e opozitës parlamentare dhe e opozitës jashtëparlamentare, ndërsa topin e përgjegjësisë e ka hedhur tek qeveria. Në lidhje me këtë çështje foli edhe Fatmir Mediu. Kryedemokrati Lulzim Basha pranoi se është njohur që në javën e parë të prillit me propozimin e presidentit Meta për ndërhyrje në reformën në drejtësi. Duke mos dhënë një përgjigje konkrete nëse është dakord ose jo, Basha tha se prioritet ka reformën zgjedhore. Jam njohur me propozimin e presidentit që në javën e parë të prillit e ka marrë përgjigjen time. I kam thënë që Edi Rama absolutisht ka 15 detyra për të kryer, opozita ka 1 detyrë për të kryer, opozita po e bën detyrën e saj në raport me 15 kushtet për integrimin. 15 kushtet për integrimin janë për ne udhërëfysi për ta nxjerrë vendin nga kriza, për ta çuar drejt zgjedhjeve një orë më parë me standarde, me garanci. Kjo është detyra e opozitës. Opozita nuk mund bëhet fasad, aq për faktin një njeriu që ka treguar që nuk ka vullnet as për reformën zgjedhore dhe që siç treguan ngjarjet e 2 javëve të fundit është përpjekur çdo ditë të sabotojë dhe të hedhë në erë procesin e reformës zgjedhore. Por aleatët e Bashës nuk e kundërshtojnë propozimin e presidentit Meta. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu shprehet se një mbështetje më e gjerë politike i vlen sistemit të drejtësisë. Mendoj që një mbështetje sa më gjerë politike i vlen ndërtimit dhe funksionimit të institucioneve të drejtësisë në mënyrë që të mos manipulohen për interesa politike dhe në vend që të kemi gjyqësor të pavarur, kemi gjyqësor të kontrolluar. Mendoj që në çdo gjë që ndodh që ka të bëjë me kushtetutën, që ka të bëjë me pushtetë të rëndësishme siç është pushteti gjyqësor, një marrëdhënie me drejt politike dhe një bashkëpunim me drejt politike është i domosdoshëm. Sinjali ambasadores së SBA për një marrëveshje të fshehtë mes palëve për Mediun është shqetësuese, teksa thotë se është e domosdoshme që shqiptarët të ndërgjegjësohen kundër këtij regjimi që nuk ka asgjë të përbashkët me interesat e tyre. Ndërsa në këtë momente do të flasim për ministrin e Brendshëm Sandor Lesha, i cili një ditë më parë parapasi Report Televizion ka zbardhur draftin ligjor që jep të drejtë policisë të përgjojë pa lejen e prokurorisë, ka reaguar edhe ai. Lesha, teksa ndodhej në një inspektim në KKV, tha se policia do të kryejë përgjime pasi ka detyrë ekskluzive para ndalimin e krimit.
Një ditë pasi shqiptare.com dhe Report Televizion zbardhën projekt ligjin që jep të drejtë policisë të përgjojë pa lejen e prokurorisë, Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj e ka pranuar këtë nisëm ligjore të qeverisë që tashmë kanë bërritur në parlament. Duke ju përgjigjur pyetjes së Report Televizion, ai tha se përgjimet do të autorizohen nga drejtues të policisë. Policia e shtetit është vetë organ ligjzbatues dhe ka detyrë dhe përgjegjësinë për të ushtruar parandalimin e krimit. Dhe leja do të jepet nga autoritetet përkatëse drejtuesit të policisë. Pa leje nga prokuroria vetëm me thashë edhe jarë. Policisë. Policia është një organ ligjzbatues i këtij shteti, e cila ka detyrë ekskluzive parandalimin e krimit. Dhe në funksion të këtij parandalimi, policia do të japi dhe këto instrumente në dorë. Lidhur me shqetësimin publik se projekt ligji i ri kërcënon të drejtat e njerëzit, pasi krijon hapësirat që policia të kthehet në një instrument nga pushteti, Leshaj tha se alarmi është dhënë nga ata që nuk janë njohur me draftin. Ne kemi nisur një plan për survejimin e gjithë shtetësve shqiptar në parlament. Nuk ka një plan të tillë. Që të survejojmë shtetasit shqiptar. Pa lejen e prokurorisë dhe nuk ka, po janë dhënë alarme nga ata që ende nuk janë njohur me iniciativën e qeverisë. Iniciativa e qeverisë synon vetëm të krijojë policisë mundësitë për të ushtruar funksionet e saj në drejtimin të parandalimit të krimit. Cilat janë këto funksione? Janë funksionet të natyrshme çdo policie që të ndjek në raste të nevojës për parandalim, të mund të ndjek një person i cili duhet ndjekur në kushtet e parandalimit, konform përcaktimeve të qarta ligjore. Report Televizion ka mësuar se nisma ligjore ndryshon nenin 131 të ligjit aktual për policinë e shtetit, duke i dhënë kompetencë policisë pa marrë leje tek prokuroria të përgjojë bisedat e personave në ambiente publike, në mjetet të transportit publik, si dhe bisedat telefonike. Ministria e Drejtësisë ka nisur procedurat për shqyrtimin e skandalit të kryetarit të dhomës kombëtare të përmbaruesve Alban Ruli, që ka tentuar të sabotonte gjobën prej $380.000 ndaj tregut agroushqimor për abuzimet e kryera ndaj tregtarëve. Ankesa është bërë nga Autoriteti i Konkurrencës, ndërsa Ruli ka 7 ditë afat për të dorëzuar në ministri dosjen përmbarimore, në të kundër do të ketë pasoja ligjore. Pas denuncimit nga Report Televizion, Ministria e Drejtësisë ka reaguar më në fund për skandalin e kryetarit të dhomës kombëtare të përmbaruesve, Alban Ruli, i cili u përpoq të sabotonte me manovra procedurale dhe në tejkalim të kompetencave ekzekutimin e një gjobe $380.000 ndaj tregut agroushqimor për çmimet monopol dhe abuzimet e kryera ndaj tregtarëve të frutaperimeve. Pas 3 muaj heshtje, Ministria e Drejtësisë në datë 18 maj 2020, bazuar në ankesën e Autoritetit të Konkurrencës, i ka kërkuar Alban Rulit të paraqesë pranë saj dosjen me të gjitha procedurat e ndjekura prej tij, të cilat kanë çuar në bllokimin e qëllimshëm dhe abuziv të gjobës ndaj kompanisë Ekma Albania. Ministria e Drejtësisë i ka lënë 7 ditë afat Rulit për të dorëzuar dosjen përmbarimore, në të kundërt e paralajmëron për masa disiplinore. Konkretisht, nëse Ruli nuk i dërgon ministrisë dosjen e plot për mos ekzekutimin e gjobës ndaj tregut agroushqimor, ky veprim do të konsiderohet si refuzim për të mos lejuar ministrim për zbatimin e ligjit. Për sa më sipër, lutemi nga ana juaj dërgimin e një informacioni të detajuar brenda 7 ditëve nga marrja e kësaj shkrese, lidhur me këtë rast sa i takon procedurës së ndjekur, shoqëruar me të gjithë dokumentacionin përkatës të dosjes përmbarimore. Ju rikujtojmë se sipas nenit 84 shkronja E të ligjit numër 26 fraksion 19 për shërbimin përmbarimor gjyqësor privat, mos dërgimi informacionit të plot do të konsiderohet refuzim për të mos lejuar strukturat përgjegjëse shtetërore për të ushtruar kontroll ndaj veprimtarisë procedurale të përmbaruesit, çka përbën shkelje disiplinore, thuhet në shkresën e Ministrisë së Drejtësisë. Pas shqyrtimit të dokumentacionit që do t'i referoj kryepërmbaruesi Ruli, Ministria do të vendosë të filloj procedimin disiplinor ndaj Alban Rulit ose të arkivoj ankesën. Megjithatë, nisja e procedurave nga Ministria ka ardhur me shumë vonesë në raport me parashikimet ligjore. Ankesa Ministrisë së Drejtësisë nga Autoriteti i Konkurrencës i është dërguar në datën 3 shkurt 2020. Pika 4 e nenit 62 e ligjit numër 26 fraksion 2019 për shërbimin përmbarimor gjyqësor privat parashikon që
Ministri i konfirmon ankuesit marrjen e ankesës brenda 30 ditëve. Ky afat ka skaduar në datën 3 mars 2020. Ministria e Drejtësisë u zgjua në 18 maj 2020, pasi Report Televizion denoncoi skandalin e kryepërmbaruesit Alban Ruli dhe shkeljen e ligjit nga ana e ministrisë. Ndërkaq pika 1 e nenit 61 e ligjit për përmbaruesin parashikon që Ministria vendos të filloj hetimin për shkeljen e pretenduar ose të arkivoj një ankesë brenda 3 muajve nga marrja e ankesës. Edhe ky afat ka përfunduar që në fillim të muajit maj 2020, aktualisht Ministria është në fazën e mbledhjes së informacionit, ku ende nuk ka vendosur nëse do të nisë apo jo hetimin e shkeljeve të Alban Rulit. Por si është historia? Në qershor 2019, Autoriteti i Konkurrencës, pas një betejë të gjatë me gjykatën dhe presione nga më të ndryshme, ka fituar betejën në gjykatën e apelit me kompaninë Ekma Albania, duke konfirmuar një gjobë prej 43 milion e 168.617 lek ose rreth $380.000 për shkak të shkeljes së rregullave të konkurrencës dhe sjelljeve abuzuese ndaj tregtarëve, të cilët u kishte dhënë me qira ambientet në tregun agro-ushqimor në Kashar. Ekzekutimi i gjobës ju besua nga Autoriteti i Konkurrencës përmbaruesit Alban Ruli, pronari i Agjencisë Përmbarimore, ARB dhe kryetar i Këshillit Drejtues të Dhomës Kombëtare të Përmbaruesve Gjyqësor Privat, pra teorikisht figura më prestigjioze në fushën e përmbarimit. Pas disa muaj zvarritje, përballë insistimeve të Autoritetit të Konkurrencës, Alban Ruli shpjegon që ekzekutimi i gjobës ishte i pamundur, ndonse Ekma kishte asete dhe vetëm gjatë 2019-s ka shpërndar një super dividend prej 312 milion lek të reja. Autoriteti i Konkurrencës i kërkoi të kthente dosjen me qëllim që t'ia dorëzonte një përmbaruesi tjetër. Por çuditërisht, në vend që të kthente dosjen, në 22 tetor 2019, Alban Ruli ka vendosur pushimin e urdhrit të ekzekutimit me pretendimin që e ka kërkuar Autoriteti i Konkurrencës. Por autoriteti nuk e kishte kërkuar një pushim të tillë, sepse ndryshe nuk e kishte ankimuar menjëherë në gjykatë. Gjykata e Tiranës ka vendosur rrëzimin e vendimit të përmbaruesit si të paligjshëm, por këtu vjen surpriza e dytë. Përmbaruesi Alban Ruli ka vendosur ta kundërshtojë në apel vendimin. Report Televizion ka zbardhur detaje të reja nga droga dhe sanca gjyqësore dosjes së drogës në Kukës. Arben Tuci, vëllai i kryebashkiakut të Fusharzit, ka kërkuar në sallën e gjyqit që policia të gjejë dhe të arrestojë financuesit e vërtet. Report Televizion zbardh detaje të reja nga seanca gjyqësore e dosjes Shënëmëri 2020, që çoi pas hekurave 19 persona, 3 shpalli në kërkim dhe një oficer i policisë së Kukësit është pezulluar. Mes personave të arrestuar është Arben Tuci, vëllai i kryebashkiakut të Fusharzit, Fran Tuci. Vëllai i kryebashkiakut së bashku me 2 bukjan të tjerë kanë qenë mjaft agresiv me trupin gjykues, që djedha masat e sigurisë duke kërkuar që policia të gjejë dhe të arrestojë financuesit e vërtet. Ata mohuan duke thënë se kanë punuar vetëm për bukën e gojës. Do përballemi me çdo mjet dhe çdo formë, kërkojmë të kapni autorët e vërtet. Ne jemi keq për bukën e gojës, thanë ata në sallën e gjyqit. Jemi punëtor krau. Vllai i kryetarit të bashkisë së Fusharzit është i dënuar më parë për trafik droge nga gjykata e krimeve të rënda. Report Televizion zbardh sot detaje ekskluzive mbi hetimet. Ndërkohë që dega e Partisë Demokratike në Puk i kërkoi kryetarit të bashkisë Fusharës dorëheqjen nga detyra si detyrim moral, pasi vllai ju arrestua për drogë. Partia Demokratike Dega Puk po ndjek me interes të lartë zhvillimet e ditëve të fundit në qytetin Fusharës, ku është arrestuar Albert Arben Tuci, vllai i kryetarit të bashkisë Fusharës. Fran Tuci, me akuzën për kultivim dhe trafik droge. Ky lajm tronditi mbar opinionin qytetar të këtij komuniteti dhe më gjerë. Tashmë është e qartë se Partia Socialiste dhe përfaqësuesit e tyre në institucione të vetmen alternativë që ju ofrojnë qytetarëve është lidhja me krimin, trafiqet dhe të tjera. Rilinja i ka promovuar dhe dhënë pushtet të pakuvizuar këtyre individëve me rekorde kriminale, ku sipas raportimit në media janë raste të përsëritura të aktivitetit të tyre. Në këto kushte, Partia Demokratike Dega Puk, në emër të gjithë strukturave të saj, i kërkon kryetarit të emëruar më 30 qershor 2019, Fran Tucit, të jap dorëheqjen nga posti i kryetarit të bashkisë Fusharës, si detyrim moral ndaj banorëve të kësaj zone.
Ndërsa në këto momente do të ndalemi tek të tjera zhvillime të rëndësishme ku Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ka njoftuar pasditën e sotme në rrjetet sociale se ka patur një bashkëbisedim të frutshëm sipas tij me përfaqësuesit e Europa Nostra, zëvendës presidentin ekzekutiv, sekretarin e përgjithshëm dhe antarin e bordit. Mirënjohje për angazhimin dhe vëmendjen e Europa Nostra që ka treguar ndaj promovimit dhe ruajtjes së trashëgimisë kulturore dhe historike të vendit tonë, duke u ndalur në çështjen e teatrit kombëtar. Falenderova Europa Nostra për mbështetjen në krah të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Në mbrojtje të këtij kompleksi dhe gjithë zonës historike të Tiranës, ram dakord për domosdoshmërinë e nisjes së një hetimi ndërkombëtar mbi këtë çështje dhe informimin e mëtejshëm të niveleve më të larta evropiane. Siç më dha të drejtë profesor Paulo Viti, Evropa nuk është vetëm euro, por edhe kulturë, solidaritet, humanizëm dhe identitet. Teatri kombëtar ishte dëshmori i parë i bulevardit dëshmorët e kombit, por demokracia dhe kultura evropiane do të fitojë. Nga sot më konsideroni edhe mua antarin më të ri të Europa Nostrës, thot presidenti i Republikës. Ngjarje rënd ka ndodhur ditën e sotme në Berat, ku një fëmijë 5 vjeç i komunitetit rom ka vdekur pas kontaktit me energjinë elektrike në lulishtën e qytetit. Familjarët akuzojnë bashkinë e Beratit, ndërsa prokuroria ka nisur hetimet. Në këtë poçë ndriçimi ranë në kontakt me rrymën elektrike dhe mbeti i vdekur një i mitur në Berat. Fëmia e komunitetit rom kishte dalë me nënën për të lypur, por shkëputur prej saj për të pirë ujë. Nga morgu i spitalit, nëna e tij akuzon bashkinë si shkaktare të vdekjes së të birit. Nisha te kafenea i vati për të pirë ujë, në për të lypur. Iku për të lypur. Ate vati ka pikorin, ate zorat e vdekur, djali, e gjedat e vdekur. Bashkia të përgjigjet për femin time. Kemi bashkia po jo. Shteti me ka vrar femin, da i të përgjigjet bashkia. Që me ka vrar mua femin time, me korentat. Të përgjigjet deri në fund. Gjyshi i tij shprehet po ashtu i revoltuar, duke thënë se ky komunitet është i paragjykuar dhe i nëpërkëmbur. Ajo fëmijë 5 vjeç, vati atje, e lanë zhveshu, kapi telin, kur e marrin vesh neve, në vend fëmija, na lajmëroj njeri atje, ore ka vdekur një fëmijë, në ata të romëve. Vemi ne sa bjem të spital, ata e shikojnë që duhen ta bëjnë aperim këtun, nuk shikojnë fëmija nëse ka vdekur. Prandaj ju lutemi shumë, duam ndihmë, në qoftë se jemi njerëz, në qoftë se jemi kafsh, se neve në tërk jetën, tërkon ne Romët, nuk kemi pasu asë një lloj ndihme. Fëmija 5 vjeç, e le korrentin jashtë ashtu, për qa? E shtupi më i madh. Pse dilte fëmija? Për të lipur, se s'ka, pa bukë në darkë. As ka të ndi, as shpias, ja ria në lumi atje. Policia dhe oficerët të policisë gjyqësore mbërritën në vendin e ngjarjes në parkun e qytetit. Nga provat e mbledhura rezulton se telat e korrentit ishin të zhveshur, çka ka shkaktuar edhe vdekjen e të miturit. Lidhur me këtë ngjarje të rëndë, prokuroria e Beratit ka nisur hetime ndaj drejtorisë së ndriçimit në varësi të bashkisë. Rekonstruksioni i parkut dëshmorët e kombit në qendër të Beratit kushtoi 81.2 milion lekë dhe përfundoi rreth një vit më parë. Banorët shpeshherë janë ankuar se përçohet elektricitet në lulishte, sidomos ku ka lagështi. Një tjetër blok në zonën e Saukut është nënshtruar rehabilitimit të plot. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Serion Velia i ka inspektuar punimet në bllokun e Enverpeza, ku ka siguruar se investimet do të vijojnë edhe me bllokë të tjera banimi. Sipas Veliet, ky do të jetë vera e parë për banorët e këtij bloku që nuk do të kenë më rrugë me pluhur, ndërkohë që merr zgjedhja dhe çështja e kanalizimeve për ujërat e bardha dhe të zeza. Nga ana e Bashkisë së Tiranës, ndërsa kryetari i Bashkisë ka deklaruar se në total janë rikonstruktuar 7 rrugë, të cilat do të mundsojnë që banorët e kësaj zone të kenë edhe një jetesë më të mirë. Investimet do të vijojnë në çdo lagje, ka deklaruar ai, ndërsa sipas tij rrugët janë pajisur edhe me sinjalistikën e duhur.
Flasim për informacionet nga ekonomia. Bubqi më 20 qershor do të jetë kantier ndërtimi ku do të nisë puna për ndërtimin e banesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i shoqëruar nga ministra Elva Margariti dhe ministri Arben Ahmetaj, ka prezantuar planin ku bëri me dije se do të ketë shërbime publike, zonë tregtare, shkollë të re, park të ri edhe ndërtesa të reja të banimit. Në këtë plan janë përfshirë 45 banesa kolektive për banorët që mbeten në qiell të hapur nga lëkundjet tragjike. Flasim për zhvillimet ndërkombëtare. Shtetet e rajonit po lën pas pandemin dhe kanë vendosur të hapin kufijt në prag të sezonit turistik. Pas Malit të Zi, Slovenisë dhe Greqisë, edhe Serbia ka njoftuar i hapjen e kufive të vendit pa kushtin e karantinës apo testin e detyrueshëm të COVID-19. Duket se vendet e rajonit po lën pas pandemin teksa kanë vendosur të rihapin kufijt në prag të sezonit turistik. Qeveria serbe vendosi për rihapjen e kufive të vendit pasi i kishte mbyllur ato më 15 mars për të luftuar për hapjen e koronavirusit. Në një deklaratë qeverisë serbe thuhet se pas përmirësimit të situatës me pandemin, qeveria vendosi të rihap pikat kufitare dhe të lejojë hyrje në Republikën Serbe pa një test të detyrueshëm të koronavirusit apo pa karantinë. Më para autoritetet kërkonin që në kufi njerëzit që do të hynin në Serbi të posedonin një test negativ të COVID-19, jo më të vjetër se 72 orë ose në të kundërt detyroheshin të kalonin në izolim për një periudhë 14 ditore. Në kuadër të masave kundër pandemi, Serbia gjithashtu kishte mbyllur restorantet, kafenet, shkollat dhe kopshtet, por këto masa janë hequr tani dhe njerëzve u kërkohet vetëm të mbajnë distancë fizike dhe të mbajnë maska kur janë jashtë ambienteve të shtëpisë. Edhe Mali i Zi para pak ditësh ka deklaruar se duke filluar nga 1 qershori do të rihap kufijt në mënyrë që të vihet në punë motori i turizmit. Instituti i Shëndetit në vend ka rekomanduar disa masa për turistët e mundshëm, kurse kryeministri Dushko Marković është shprehur optimist. Në javët e ardhshme do ta përgatisin vendin, tha ai, për sezonin turistik. Më 15 maj Slovenia shpalli fundin e pandemisë nga koronavirusi, duke u bërë vendi i parë në Europë që u çlirua nga makthi. Greqia nga ana tjetër do të lejojë turistët në vend të hyjnë pa bërë testin e koronavirusit apo pa u futur në karantinë, kurse fluturimet ndërkombëtare do të rifillojnë nga 1 koriku. Turistët e parë do të jenë nga vendet ku të dhënat epidemiologjike janë inkurajuese, si Ballkani dhe vendet e Europës Veriore. Flasim për informacionet nga kultura, ku garderoba dhe rekuizita e teatrit kombëtar po inventarizohet. Report Televizion sjell pamjet përmes kameras së fundit nga arkivi i tij, ku nuk mungojnë as veshjet pra përmes të cilit aktorët e teatrit kombëtar do të kujtohen gjatë nga publiku që i ka duar trokitur. Ndjekim Valeria Dedaj. Një javë pas shembjes së teatrit kombëtar dhe atij eksperimental, pyetja që ngrihet është ku gjendet garderoba, po rekuizita, sot po ju tregojmë gjendjen e tyre. Regjisorët, artistët, kompozitorët, kostumografët dhe skenografët që përmes shfaqjeve të tyre si Njeriu i mirë, Virtyti dhe kafsha, Korbi i bardhë, Mallkimi i fukarenjve, Pallati 176, apo qindra vepra të tjera shqiptare të huaja, përmes të cilave u kanë dhuruar emocione të forta dashësve, do të vazhdojnë të mbesin pjesë e pashlyeshme historiku të artit skenik shqiptar. Pas shembjes së teatrit kombëtar, punojësit e këtij institucioni janë duke inventarizuar garderobën, rekuizitën dhe kolonat zanore. Ashtu quajtura gardiania e kostumeve të artistëve prej 28 vitesh, Koralba Priftin, e gjejmë duke sistemuar kostumet e Kadri Roshit, Sulejman Pitarkës, Drita Pelinkut, Pavlina Manit, Rikard Liarjes, Fatoselës apo të mjeshtrit të karaktereve Roland Trebickës, me të cilin ende ruan kujtime të ëmbla. Jam duke sistemuar shfaqjen ëndra e Ismail Qemalit. Ky kostumi që kam në dorë është veshja e aktorit të mrekullueshëm Roland Trebicka. Rolandi më ka vlerësuar jashtë mase, si Rolandi, ashtu dhe Fatosi më kanë quajtur ikon. Dhe unë ju ndihem, edhe pse nuk jetojnë më, për mua ata janë njerëzit më të mrekullueshëm. Duket sikur i kanë këtu. Ata vetë nuk jetojnë, po për mua ata janë këtu, bashkë me mua.
Nuk mungojnë as shpatat, sëndukut, valigjet, pasqyrat, kitaret, karriget, apo pjatat dhe lugët që kanë përdorur në skenë Marje Logoreci, Margarita Gjepa, Tinka Kurti dhe Yllka Mujo. Kanë ardhur qelqurina, kanë ardhur copa, kanë ardhur karike, ka ardhur një shezlon, kanë ardhur 2 kitare, kanë ardhur kuba, kanë ardhur edhe materiale të vjetra që kanë qenë të vjetra shumë që i kam te kutia. Edhe shpatat, nuk më ka humbur as i shpat. Me thënë drejtën, gjithë shpatat i kam këtu. Ekzistojnë ende dhe kolonat zanore të shfaqjeve Dasma e Shokut, Krisma Pushkësh, Toka e Zjarrit, Perfekti apo Toka Jone Çezg Zadez në Bobina Shiriti që prej viteve 50. Nga sistemi elektrik i teatrit kombëtar, punojësit kanë marrë projektor, pistoleta në 1000 watt, kobat e fondalit dhe automate të cilat janë ende funksional. Ka qenë vazhduar një shfaqje. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni, ndërsa shqiptaria.com është adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota për ju që na ndiqni nga interneti apo celulari. Ndiqni pas pak emisionin Pa Protokoll me Anduel Andreun, ndërsa bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim. Fundjavat me Vodafone janë të bukura dhe plot dhurata. My Vodafone Weekend sjell smartphone me super ulje, gigabajt bonus dhe surpriza për të gjithë. Rimbush online në My Vodafone app, merr direkt 10 gigabajt falas dhe fito smartphone MLS range ose iPhone SE dhurat. Fundjavë të bukur. Ready? Vodafone.